Në javën që vjen pritet reflektimi i presidentit të vendit, por edhe i subjekteve politike për veprimet e mëtejshme pas dorëheqjes së Ramush Haradinajt nga pozita e kreut të qeverisë. Ndërkohë institucioni kryesor që merret me procesin e zgjedhjeve, Komisioni Qendror Zgjedhor, ka bërë të ditur se planifikimin e buxhetit për zgjedhjet eventuale do ta bëj pasi të shpalljen zgjedhjet e reja. Ka kaluar një javë që kur Ramush Haradinaj dha dorëheqjet e parevokueshme nga pozita e kryeministrit dhe ende nuk është vendosur nëse vendi do të shkojë në zgjedhje të reja. Për këtë arsye, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka bërë një planifikim të buxhetit për zgjedhje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve fillon me përgatitjet intenzive të një procesi zgjedhor vetëm pasi të shpallet ai dhe në këtë drejtim ne ende nuk kemi bërë ndonjë planifikim të buxhetit. Viti 2019 nuk është një vit zgjedhor, çka do të thotë se në ligjin e buxhetit për këtë vit nuk ka mjete të planifikuara për zgjedhje. Nëse do të ketë zgjedhje të jashtëzakonshme, duke u mbështetur edhe në praktikat e kaluara, KQZ-ja bën kërkesë buxhetore në qeveri për mjete financiare për mbajtjen e zgjedhjeve. Ditë më parë, Ministri i Financave Bedri Hamza bëri të ditur se e kanë një fond të cilin mund të përdorin për nevojat e KQZ-s për të organizuar zgjedhjet, por si shteksoj, ky fond mund të përdoret vetëm pas shpalljes së zgjedhjeve. Ky s'ka qenë vit zgjedhor, mëna Komisionet Qendror Zgjedhor nuk ka fonde për organizimin e zgjedhjeve, ne si Ministri i Financave kemi qenë të kujdesshëm këtë drejtim, dhe është një fond mëna Ministrisë të Financave, ku ligji e autorizon ministrin e financave që këto mjete në rast nevoje mundet me i bartë të një organizat tjetër bugjetore. Për me ndodhë këtë transfer i fondeve, fillimisht do të me ndodhë shpallja e zgjedhjeve, do të me ditë që po ndodhin zgjedhje. Sa i përket kërkesës së partive opozitare që vendi të shkojnë në zgjedhje të jashtëzakonshme, analisti politik Imer Mushkolaj thotë se subjektet politike këtë mund ta bëjnë duke shpërbër kuvendin, por si shta tani për tani nuk ka një vullnet të tillë. Sa i përket shpërbërjes së kuvendit, na duhet më bazuar paktën në deklaratat publike që po i thonë partitë politike. Edhe përfaqësues partive politike gjithë po na thonë se janë të interesuar për zgjedhje. Nëse është kështu, pse nuk po e shpërbërojmë kuvendin? Askush nuk i ndalon që nesër ta zëm të mblidhen, të thirrin seancën e kuvendit edhe të shpërbëjnë kuvendin. Dhe në këtë mënyrë do t'ja impononin thojza presidenti thotë që vetëm ta caktoi datën e zgjedhjeve. Pra, nuk është thënë që ata ta presin presidentin Thaçi, respektivisht konsultimet me partitë politike të presidentit Thaçi për ta shpërbërë kuvend. Ata mund ta bëjnë që në këtë moment nëse ekziston vullneti. Kështu që nuk po e shoh që ekziston vullneti gjitha partive politike për ta shpërbërë kuvend dhe për të shkuar në zgjedhje parakoshme pavarësisht deklarimeve publike ty. Bazuar në të dhënat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zgjedhjet e fundit parlamentare të mbajtura në vitin 2017 kanë kushtuar 4 milion euro. Vazhdojmë tutje me disa lajme për zhvillime tjera. Zëvëns kryeministri në detyre Enver Hoxhaj paralajmëron se mos mbyllja e dialogut me palën serbe rrezikon që Kosova të mbetet gjatë në status quo nëse në vitin kalendarik 2019-2020 nuk ka marrëveshje. Ai në një shkrim në Facebook thotë se përmbyllja e dialogut ju shërben interesave të Kosovës. Dialogu është tema më jo popullore për qytetarët, por më strategjike për Kosovën. Përmbyllja e tij i shërben para së gjithash interesave të Kosovës. Kjo ishte arsyeja që në vitin 2014 dhe në vitin 2017 krijuam një koalicion të madh për të mbyllur temat e mëdha të shtet ndërtimit, shkruan postiera Shoxhaj. Dy institucionet që kontribuojnë më shumë ti në buxhetin e Kosovës, administrata tatimore dhe dogana e Kosovës, thonë se brenda 6 muajve kanë treguar performancë të mirë në mbledhjen e të hyrave për arkën e shtetit. Këto dy institucione thanë se arka e shtetit për 6 muaj grumbulloi rreth 900 milionë euro. Oda ekonomike amerikane e Kosovës konsideron se situata politike e krijuar në vend pas dorëheqjes së Ramush Haradinajt nga kreu i qeverisë do të ndikojë në tërheqjen e investitorëve të huaj dhe do të kthejë në pikën zero të gjitha nismat ligjore për reforma në fushën e të bërit biznes. Kryetari i kësaj ode Arjan Zeka thotë se deri në konsolidimin e institucioneve të reja do të krijohet një pasiguri tek investitorët e huaj dhe për këtë shkak ata do të largohen nga Kosova.
Qytetarët edhe këtë fundjavë po përballen me kolona të gjata nëpër pikat kufitare. Radhët më të gjata janë në pikën kufitare Merdare. Sipas të dhënave nga qendra kombëtare për menaxhimin e kufirit, në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme, pritjet në pikat kufitare janë të ndryshme, por më së shumti pritje ka në dalje të Merdarës. Qytetarët po presin 60 deri në 90 minuta për të hyrë në Kosovë, ndërsa 40 deri në 1 orë për të dalë nga Kosova. Të martën do të merret vesh nëse Vala do të shkëpus kontratën me Z-Mobile. Në Telekomin e Kosovës nuk kanë dhënë më shumë informacione, dërsa punonjësit e kësaj kompanie publike kanë thënë se nuk do të lejojnë vazhdimin e kontratës me kompaninë private Z-Mobile. Punëtorët e Telekomit kanë paralajmëruar që nesër do të hynë në grevë të përgjithshme për siç thonë, para ndalimin e lidhjes së kontratës së re me Z-Mobile. Në asnjë mënyrë, dhe zot me morë guximin, pa morë parasysh, kush do të tentojë një gjotë të tilë, na jemi të vendosër si punëtor, që me datën 30 korekt t'i dhomë fund njëherë edhe përgjithmonë kontratës me Z-Mobile. Nuk ka protestë më, grevë, e cila do të bojkoton të gjitha, po na kemi paralajmëruar prej datës 29, domthonë prej datës 23, vetëm e ka vendosë kuvendi këshillin e grevave që të merret me organizim, prej datës 29 do të fillon grupimi i njerëzve që do të jenë këtu. Në asnjë mënyrë nuk do të pengohet puna e Telekomit të Kosovës, klientëve të Valës, po na do të bojkotojmë të gjitha produktet dhe punën që e kryjmë për Z-Mobile mbrana Telekomit. Sepse për neve s'ka dhënë kjo marrëveshje me datën 30 korrekt dhe nuk vazhdohet më. E në qeverinë dorëheqje të Kosovës besojnë se kontrata me Z-Mobile do të shkëputet, por e shohin shqetësuese çështjen e borxhit që Telekomi duhet ja paguaj kompanisë Z-Mobile. Si mas rrethana që janë kriju, ku në fundit presionit të opinionit dhe problemeve që po i përjeton Telekomi, duke që të thonë si mas gjitha të gjasa, duke që të shkëputet kjo kontratë. Po ashtu, bordi janë në përcjellet situatës edhe janë në një gjendje mjaft kritike të shqetësum për arsye se është një bërgj i konstatum nga një verdikt gjithësor që duhet Telekomi mja këthy Z-Mobile-it një shumë relativisht modat parave, nëmet një bërgjë si që është konstatum. Në sindikatën e Telekomit thonë se Z-Mobile është duke shantazhuar menaxhimentin e Telekomit që përmes dërgimit në përmbarim për pagesën e miliona eurove t'i vazhdohet kontrata. Tu e po, Z-Mobile që më nuk ka vënë Telekomin e Kosovës, atëherë ata e kanë nxerrë në këtë vendim, e kanë dërgu në përmbarim me bon një lloj shantazhi që me mujtë në vazhdu kontratën, po pëmdoket që shtët popullë, për thëmë në atë zhonën e popullor, dhe të njërujt shkelmi të fundit dikuj nga para si me dhonë shpirt, dhe unë përthëm që në Telekom Z-Mobile është të dhonë shpirt, dhe ditën e fundit e ka me 30 korekt, sepse në asë një mënyrë, në asë një form, nuk dhe të pranojmë që në emën të shantazheve, të mundohet të vazhdohet në kontratë e tilë. As kryeshefi, ekzekutivi Telekomit, Bedrej Strefi, e as përfaqësues të kompanisë Z-Mobile nuk kanë dashur të flasin për gjendjen e krijuar në Telekom pas vendimit për dërgim në përmbarim nga kreditori Z-Mobile. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës paralajmëron se edhe në javën që do të vjen do të kemi më të ndryshueshëm dhe me temperatura që do të arrijë deri në 30 gradë Celsius. Ndërsa nga Instituti i Shëndetit Publik u sugjerojnë qytetarëve që të shmangen në rrezeve të diellit gjatë ditës. Vala e të nxehtit e ka përfshirë dhe vendin tonë, donë se jo me temperatura ekstreme si kurse në disa pjesë të kontinentit të vjetër. Meteorologët nuk parashikojnë ndryshime të mëdha të motit as në ditët në vijim. Në vazhdim do të kemë mot të ngjajshëm me këtë që është sot, i cili parashet që të ketë vranësira të pjesërishme dhe mot me diell. Temperaturat minimale do të cilën nga 15 deri në 17 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale nga 27 deri në 30 gradë Celsius. Do të ketë erë me shpejtësi prej 2.7 meter për sekund deri në 4.2 meter për sekund.
Nga Instituti i Shëndetit Publik porosisin qytetarët për kujdes të posaçëm, sidomos të sëmurëve kronik, që t'i shmangin rrezet e diellit shkaku i pasojave që mund t'i kenë për shëndetin. Temperaturat e larta të cilat përmbizotrojnë kohëve të fundit, sjellin pasoja, sidomos për të moshuarit dhe ata të cilët vuajnë nga sëmundje të ndryshme kronike dhe sëmundje kardiovaskulare, por edhe për gratë shtatzëna. Instituti Kombëtar si vjet rekomandon të gjithë personat e moshuar që të evitojnë ekspozimet ndaj rrezeve të diellit, sidomos në orën pri periudës 10 në mëngjesit deri në orën 17, nëse duhet patjetër të dalin atëherë të mbulojnë kukën me shal ose kapel, si dhe të konsumojnë sa më shumë ujë, rreth 2 litra ujë në ditë, si dhe të konsumojnë sa më shumë pemë dhe perime dhe të shmangin ushqimet të cilët kanë shumë mëlmesa, të njelmëta dhe ushqimet e ëmbla. Po ashtu, ata duhet që sa më shpesh të masin tensionin arterial dhe të konsultohen vazhdimisht me mjekun e tyre. Në Institutin e Shëndetit Publik rekomandojnë që gjatë ditëve të nxehta qytetarët të kalojnë sa më shumë kohë në vendet malore. Për personat e moshuar, preferohet që të kalojnë më shumë kohë në vendet të cilat janë me gjel brim, në përparqe të ndryshme, por është e domosdoshme që ata të dalin në kur nuk ka shumë diell. Temperaturat më të larta kanë arritur deri në 35 gradë Celsius në fillim të muajit korrik, ndërsa brenda 24 orëve në qendrën emergjente të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, ndihmë mjekësore kërkuan mbi 230 persona. Kronika e përgatitur nga kolegu Batir Sakolli sjell idilen e fshatit Gurbardh të komunës së Mariçeve, se cili njihet për blegtor të zellshëm. Kjo fermë ka mbi 310 cilë u hiqet nga fermeri Regje Berisha, por edhe plaku 90 vjeçar si nani angazhohet në ushqimin dhe rritjen e bagëtive, edhe pse në mosha i çdo ditë është prezent tek viçat. E thotë se nga 2 ditë sa kishte pasluftë, tash ka siguruar mbi 300 dhe jetojnë mirë. Një ndihmë po japin edhe djemtë që kanë në mërgim. Edhe pagër për në paguhën, edhe të dhe pa paguhët të omli, edhe pa bohëm i dore, edhe në shpit vetë, edhe në punë vetë, edhe nërë 1.000 euro mujë nuk jetë, për që të në dhive. Edhe kemë edhe një të ubljëp, edhe me të i këqyrim, i morim, pa në paku të tombli, pa harë njëra 30 të orë familje për tyne. Këta në Zvicra, po një mujë në heqa, ka një mujë heqa? Në kanë një mujë bëdhë, bëdhën e kanë bënë këta krejtë. 4 djemi, kom 4 pas shpia janë të marune, troje kemi bëdhë 2 hektarë këtu me një venë, to kemi ble për vjetë, në ka një mu bodhë dhe prapë, në një mojë kur pa bje puna, është pëndzimet e familës si i hekim me qëtë gjohë. Derisa për lopet dhe viçat në shumë raste kujdesit plaku 90 vjeçar, për dhitë dhe angazhohet Regjepi. Shqitja e edhave, qumështit të dhive dhe mishit jenë profitimet të mira për familjen e madhe Berisha, e gjithë familja në pështetje për arritjen e dhive. Për momentin i kom, 280 copa. Ofër 400 vërë në konë për në verë, pa bëhëm i dore ka pak, pikë shyrëm, paliminire zotit mirë. Këto jënë prej tarisht, e në bjeshk, prej bjeshk e në tarisht, kulosa në shumë e mirë, ujtë tëftë kanë, shumë mirë. Edhe prodhimin e kanë të mirë, si vjetë 109 copa i kanë bëhë ka 2, ndër ato 9 copa i kanë bëhë ka 3, E zoni e shtëpisë merret me bëlmetin, rrumbullimi i qumështit të dhive, por edhe djathit ka shumë punë. Ajo me antarët e familjes ja arrin për të gjitha. Puna pashkë shumë mirë, në 150 litra vinë. Çdo dytën ditë e derzojmë, vjen e merë. Edhe mundimojnë kunatat. Mundimojnë, se ku djetëm, jetëri mundimojnë. Edhe shumë mirë. Me qëtëm, djathë e është bia, është i mirë, edhe me qëtëm mirëm. Ne jemi shumë të kënaqur me punën që e bejmë, edhe me ndimin që i ofrojmë prindve tanë, familjes tonë. Komuna e Mariçeves kanë mbështetur këtë dhe fermeret tjerë në Mariçev dhe rrethin. Ndima e komunës respektivisht drejtorisë së bujqësisë është që ka marrë vendim domethënë në fillim vitit, në bashkëpunim me Agjencionin e Ushqimit dhe Veterinës për vaksinimin e deleve, dhive,
si dhe qenve ndacak. Pastaj, komuna zakonisht çdo vit shpërndan mekanizëm bujqësor me motokultivatorë e tjera, edhe fermerët i përkrojnë mekanizëm bujqësor si makina për mbjellin e misrit, grurit, hapjen e bunarëve. Ky fermer rregullisht bën vaksinimin e dhive, kurse me ardhin e mërgimtarëve, shitja e kecave krijon të ardhura për këtë familje. Paso një kronik me përmbajtje krejtësisht tjetër. Tregu i veturëve në Prishtinë i ngjan më së paku destinacionit për cilën është hapur para shumë vitesh. Aty pos veturëve dhe mjeteve teknike shiten edhe produkte ushqimore, ndërsa ferja shpesve dhe kafshve bëhet në kushte të rënda higjienike. Qytetarët ankohen kot pasi komuna vazhdon të bëhet e shurdhër. Ferja e shpezeve dhe shtazeve në kushte as pak higjienike ka bërë që tregu i veturave në zonën industriale midis Prishtinës dhe Fush Kosovës të marrë një pamje teje të shëmtuar. Qytetarët ankohen për nivel të ulët të higjienës dhe shkallë të lartë të kundërmimit nga mbetjet që hidhen aty pari. E këshyre me blenë një qenë, janë një lepër deshti kjo vajzë. Ta natë mija, tjena mo maskesti me shpezë. Higjienës e ka po me sykunë. Sashtë, higjena është e keqem. Qytetarët flasin për pasiguri të ushqimeve që trektohen në këto kushte as pak normale për therjen e shpezve dhe të kafshëve. Po ku ka sigurt sa të ku? Ku ka sigurt? Jo, për kërkur. Ndryshe nga këta u shpreh njëri nga shitësit Hakima Gjolli, i cili thot se kjo është e vetmja mundësi mbijetese për ta, teksa thekson se të gjitha mbeturinat dhe mbetjet e kafshëve i largojnë në fund të ditës. Jo vetë i blej me shitjes në kapak. Jo, ka zaptë prish. Pastaj kët. Përveç shitjes së shpesëve dhe kafshëve të ndryshme në hyrje të këtij tregu të destinuar për shitjen e veturave, gjenden edhe produkte të tjera ushqimore dhe teknike. Informacionet i gjeni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Të ndruar shkuesi, ju faleminderit për momentin.